Shëndetje nxënës të dashur, unë jam Ganimit e Pacoli, mësim dhënëse e lëndës Edukata qytetare. Bashkë me ju, do të mësojmë njësin mësimore, dokumentarë dhe burime për ndikimin e njeriut në natyrë. Çfarë do të mësoni? Burime të ndryshme për ndikimin e njeriut në natyrë. Analizojmë dokumentarin. Fjalët kyçe, dokumentar, natyrë, aksion, pastrem, kujdes, ndotje. Njeriu dhe shkasit e njeriut për natyren janë zhvilluar vazhdimisht. Në kohët e lashta, njerëzit kanë ditur t'i kuptojnë disa fenomene dhe t'i shfrytëzojnë për nevojat e veta. Kanë ditur të shfrytëzojnë ujin për të lundruar ose për të bartur gjërat e ndryshme prej një vendi në vendin tjetër. Në kohët e lashta, njeriu ka ditur të shfrytëzojë erën për të ndërtuar mullinj. Drurin, metalin, argjilën, gurin dhe shumë elemente tjera të natyrës për të bërë vegla, stoli ose gjërat të tjera. Zjarin, ujin, dritën, tokën, pastaj kafshët, bime dhe shumë të tjera të shfrytëzojnë për nevojat e veta. Veglat për punimin e tokës në lavërtari, pemtari, blektori e tjerë, të gjitha këto kanë ardhur duke u zhvilluar dhe përsosur gjatë historisë njerëzore. Nxënës të dashur, ju lutem ta shiqojmë dokumentarin Ta pastrojmë Kosovën dhe pastaj ta analizojmë bashk atë. Që përshamu përshkujmë zinë, që rejë i bëjë që shpojmë. Sa bukur.
sa pasta, gjithë që kanë rejmë. Ej, Zvicra jo në Kosova jo, edhe Kosova është pas që bukur, vetëm du të mbaj. Analizojmë dokumentarin. Në këtë dokumentar, marrë mesazhe nga personalitetet e shumëta të kombit tonë. Ta ruajmë ambientin jetësor. Bëhet thirrje që secili qytetar të vetëdijsohet ta ruaj ambientin. Mjedisi jetësor është bazë mbi të cilën zhvillohet jeta jonë. Duke u kujdesur për mjedisin, ne kujdesim për shëndetin dhe jetën tonë. Shkatrimi pyjeve, ujrave të zeza, tymtarët e fabrikave, automjetet e komunikacionit janë ndëc të mëdhenjtë të ajrit. Andaj, apelojmë ta duam ambientin dhe të kujdesemi për të. Punë e pavarur. Shikoni dokumentarin e plot në linkun e dhënë. Faleminderit për vëmendjen. Bashk miru pafshim.